Për shumë gratë të cilat nuk arritën të shkollohen shkaku i arsyeve të ndryshme, tani ka edhe një mundësi të dytë. Përmes projektit, mundësit e përmisuara të vetëpunësimit dhe punësimit, i financuar nga Agjencioni Austriak për Zhvillim, ADA, dhe duke u implementuar nga organizata Women for Women, grupeve të marginalizuara po ju ndryshon rutina jetës, ku deri më tash 88 prej tyre edhe janë punësuar. Projekti shtrihet në rajonin e Prishtinës edhe në rajonin e Ferzoj, që do më thonë janë gjithsej 13 komuna, Podujeva, Prishtina, Fushkosova, Obiliqi, Lipjani, Graçanica, Novo Borda, Drenasi, mandej vazhdan Shtime, Lipjan, Shtime, Ferzoj, Kaçani, Kani, Elezit, do më thonë një në mundu që se cilën komunë mi përfshi. Do thonë, njëna prej matave që ndërmarim është edhe pajisja e grave me kompetenca profesionale duke i trajnuar në dek të ndryshme. Organizojmë trajnime në rroba qepsi, në kujdes ndaj fëmijëve, në bujqësi, në punëdore, kemi edhe bletari, ose shka do që ka nevoj, ose që shohim e vlerësojmë që mundemi me gratë me pas sukses. Ne pëthuaj se veç kemi arrit në fshatin të të shtit të komunës të Shtimës dhe këto kemi arë për ta vizituar zonën Sadbere, e cila praveç ka qenë përfituese projektit përbici nga organizata Women for Women dhe tash dhe qkojmë ta shojmë se qka ka punua ja në tokën e saj. Kom thua kje për bujqësi, qështu, për me mjel, për mi qitë fidonet si kultivohen, që këtu të ashtit hajde të kalëzoj që shi kena kultivu, që shi kena fillu fillimin e tynje që shi kena po, që shi kena nëreq, që shi kena morë modulet, që shi kena qitë vevin, krej këtu plehra që shi bojna. Për me dollë me mjel, këto edhe në dy fletë kur të bohen, i qesëm i milëm në përvenat vetë. Sa kohë të me thonë qëndrojnë këto? Këto ma shumë se 2 ovë, 3 nuk qëndrojnë. A dy kështu për mi qitë mi milë, ma shumë nuk bojnë. Tani i mjelë edhe bohen të doja, tani për me qitë shqitje të rongët. Që vi bje në qëpar kohë të amani? Ni mujdet të amani bje për mi qitë shqitje. Doftojnë si kopilla, do të mjam prej që shto nani. E për qka për qamon, do të mjam prej? Do të prej që mjam qo rrugën këtynje që me bo fidonin ma të shëndeqë. E prodhu dhe matutje? Matutje me prodhu edhe me bo fidonin ma i madhë edhe ma i shneqë. Ma i mirë, se ja merë ushqimin ja morin këtu. Këtu kur gja nuk janë këtu veç ushqimin ja morin për shamu që ty në fidone. E në të ashtu i krastitum edhe ja lëshojnë a udhen për mërrit që të fidone që të. Që këtu krejt prihem që shto. Që tu janë shënë pidonit që tu përmurri. Ta është e na dërën e por, ja fillojnë ati që tu hëtë që i kena nuk, që i kena shi. Kjo është e dyta, kjo është e trita, e katra, e pesta, e gjoshta, e shtota, e teta, kur djerë, që kjo këthejhet ashtë për dë feshë kështu. Këto në shkojnë ata në e frejna, krejnë. Nuk e lona për më shku ma atutje më rote e pushtë. E dhe në tëjten, shqitjen, ko shqitje edhe janë produkte matë mirat që kanë vitamina, i kanë vitamina minerale që tuj edhe i morëm i qesën të regi shesën. Për këtu hetë i hjekëm këtu, nuk i lona këtu që t'i krasitëm edhe i qesëm, i shesëm, po do t'me dit ashtë të cilat janë adit që jenë pjekë mas shumëti për një qitë të regë. Nuk do t'mi nuk adit si të verdha ose më kodë danë kune ose dishka t'jitë. Po në shkat në jesin, i morëm i qojna edhe kena atje jashtë për një qitë më tërë. Kur tërën ato, i morëm për qurëta. Këto vini morën vetë që janë natural shumë, pa kur farë
pra shokna, pa kurfër, janë veç me ujë, të itur, dhe janë ketë natural, bio janë. E vini morin për qata. Kemi ofru edhe grante për bizneset të grave, ku dhe i tash i kemi diku 25 grante që i kemi shpënda, dhe jemi marrë edhe me start-upet të grave. Që do më thonë, gratë të cilat kam pas ide, kam jaftu vetëm ide me pas për diçka që dojmë me bo, ne kemi trajnu ato që mi zhvillu që atë ide, mi pru në një, mi bo ma konkrete, që me mujtë me konkuru mandej për grantin që i jepet me start-up. Kemi pa diku në trajnime kanë marrë diku përmi 30 gra, për të cilave 10 kanë përfitu si start-up. Për kundër cilësisë së lartë, shitja nuk qëndron aq mirë as edhe tek llojet e shumta të specave. Sidoqoftë, as ky fakt nuk po e demotivon zonjën Sadbere, që të vazhdoj të punoj edhe më tutje. Ko sëm burë ka djekësa, sëm burë ka pa djekësa, ko zharadona, ko janë të mdhaj që rriten, dëbord, ko të zi, loj speca, ko. Për tre agësht, ma e mire që ta gjonit, që ta të mdhajt janë. Këta rritën sahura, se ne të pare ndori kum nuk shajen ko, i kum qiti, i kum shita ta, ta shti kum lo veç rol, ta këto dhe i rritë mushën lullë.